Unë ma djallin nëse kam prejtë që problem. Ta ma më punë, në më krasim më tonë. E, vesha si pat në mund. Sa... Ti shkon e kushtje dhe... Po krejtë që i ka të bojnë që të sa. Në tishtë, tishtë anë i ti kushtje dhe dija unë si i bëja gjërat akoma dhe më shumë. Por ama, unë këtu nuk ja... Ama, unë këtu nuk ja këtëre gjërat. Për me të ishko t'i kusht tjetër, okej, okay, apetea ma është gjithë qëtë. E di që... Ore, mund t'ket dhe situatët, si të një në qofëse. Nuk vje... Nuk vje një pëlqim, një ndjenjë, po s'pati qik gjërezin mes. Si nga në ime, si nga në asaj. Si po s'pat, s'ka si dhe gjëje. Aty po do thoja unë që... Të thoja me veten që hem të bo mësëm. Që në rrina është lirë me thama, apete me mënoj që... Unë, për i flasë edhe me ju këto fjallë këtu, se di që jeni dhe më tafër ta me të, me mu hiku, por ama nuk... E di që si hikin fjallët për ju thonë. Ma shumë shpreje ta një se me një. Si do mes njove, për joves... Ba se vres me një ta ta. Për joves që e njik në minimet, nuk për në rrën nga, për që më bom, u të nga. Jo, jo, rrën afer aja. Po do më thonë, mu më hiku ta një, unë zdi shke për mrapa, nuk i shke për mrapa. Nuk i shke për mrapa. Mos ka bë, bëllon. Jo, atë lëgjëje, atë lëgjëje, fare me nuk e kam problem, ja them vetë. Se nuk ja them këshu. Am hiku, nuk i dishke për mrapa që ta them gjithë, se bëmi bezdisun. Qështë është? Ama, me bo me pytë, do shto këtu zdo jem, thuja, që të kam thonë unë? Thuja. Ti bëjnë më rëfë nëmë, shumë ke thonë, se si marë sa në të bozë... Njo, ndoshtë të ty s'ka ranë menë, po ja ku e kupta shumë mjë gjënë. Ama, jesë në nuk i marë qështë të samë, me shkumë... Kur të fëllë, me ty, si me fëllë... Për ti ju... Jo, jo, e kam fjallën këtu, Që... Këto dy gjëra që... Unë i thash këtu me ju, më hiku pa ja thonë Kris. Se unë adet i thash me në mirë... Edhe me të pyt ty... Për shembull, çka ka thënë Nikli, ose ta në gjë tjetër? Thuaj gjithçka çka ka thënë. Po ta them unë. Kri as pyet. Kri? Kri nuk pyet? Neve dy. Ja nuk vej veç për ty. Po, fol. Po. Ama muj as i ka ramun vej. Pra ne po të them pra që e kuptove se do të thonë. Pra ne po të them, po ta them vetë që. E pse mund kur thon ka vej? Unë ju po çaj. Kena fika, fë falim. Ja, bësh një mu. Pa sheqer. Turk. Turk. Po, pa sheqer vëlla. Rrofsh. A ma muje, mu së në pytë, nuk e di pëse. Po, a di pëse së të pytë ty? I vjekesh. Jo, sepse ti ja thot cobë gjënë, direkt. Bam, bam. Unë s'jama i person që ja thënë do të bam, bam. A ma unë ja thënë, largë e largë, si më së kuptonë, të vërte ja thot e edhe unë cobë. Po që kuptonë. Pak ma kështu unë i hi. Po, unë i hi është e edhe për... Direkt i thamë vështë ati njëri tamë. Se kështu rëtla, rëtla. Unë pra A di pse? Sepse çdo gjë shkon me moshë o leta. Na shta vaj. Çdo gjë shkon me moshë. Edhe nuk jam me interesu. Për shembull me magin mund të plasë shumë gjëra. Edhe din si merren vesh. Amo. Për shembull ti je nën për të. Në një farë mënyrë, e kupton? Ti je nën. Edhe është si nëna ku ja thot bijes diçka që i thot spja nuk ja çon rrodull më abet, më ja thot këtu. Edhe ti, e kam vënë re që i thu këtu, si çfarë the? A ja thën si? Prandaj nuk të vjen. Sepse e din që ja thën gjë, ja thu gjën trosh siç është. Po i shko magit. A moje. Në dhe kështu apo edhe në Për shambull shafel, me shku mi thonë, shkët pa, kështu, a dhe qika që? Ja, tani mua bete që janë, ta shetheme, për keq, normalisht jo, për këta, kjo nuk është mua bete keq që përbëjon. Jo, kjo është diçka e imja me atë.